është me zëmër po këndoj, ty ta titen po ta dhurojnë. Moj amide oj legende, ti dhorë sotin i qenë vite. Sot me zëmër po këndoj, ty ta titen po ta dhurojnë. Moj amide ti oj legende, ti dhorë sotin i qenë vite. Qamili vogel shumë katasht. Pra, ta është gjindemi në qytetin e Hamidës. Njëherë kemi ardhë të vizitojmë qytetin. Pas disa minutave do të vizitojmë edhe Hamidën. Pra, e ka edhe njëherë surprize për neve. Ka studi diaspora, programi janë apo në qenderën. Sot, Hamidja e festën ditlindje. Sot i mbush 74 vjetë, kështu që na për moment i mjërë mi a gjithë edhe një vëratë. Ne për das ma kalëshit bashkë, me bajru shdo dhe në avgustin. Pra, shkustë të dëruar, kemi një arritë edhe të vendi ku jetën zonja Hamide Sadiku, po sot është edhe një surprizë nga ne, ku kemi bashkëpunu me Visaramen, edhe i nderumi janë Visarama e ka përpunu një kongë Hamides që tjetë për gjeneratat të unë antarme. Visar, që shpenim vetëm tërë parës e me një vane. Onë du të felendoj mas farë juve, në shumë respekt, edhe kitë surprizë se t'ja vojnë i gjendës të unë. Në këtarën shumë të mame, që kemi respektet të gjithë. Në zemra tona je gjithmon. Pra, tash Visarama do të prezentohet si kamerman i ekipit ton. Do t'ja japim komp vetëm e vetëm e smetu a midja që kë është tajt i cili ja ka përpunu kongën. Visar, tash ku qkoj prezentohet si kamerman i studi diasporës. Në shumë dhe s'fek shumë dhe ju. Kena përëtu para 2 viteve që mas 2 viteve dhe të t'i ma 5 vizitorë. Po familje, po i njërë. A, kemi majtë fjallëm? Po, të të kemi njërë. Po. Po, me që këtë shka ke hojtë, s'ka problem. Po. Të vetë pa kamerë, po në vitë. Ah! Mirë dita dhe mirë se ju gjemë shikus të ndëruar. Sot e kemi një ditë të veçantë, sot është një ditë e madhe. Sot është një ditë e posaçme për ne Studio Diasporën,
dhe emisionin ton apo na qilderën. Pra gjindemi te zonja Hamide Sadiku e cila sot fiston 74 vjetorin. Faleminderit senior, inshallah gëzime, inshallah Allahi më të mirë t'juve, inshallah që amanetin nuk e hup, qysh të këmë thonë. Hamide, qysh për një vetën sot që kemi ardhë për dytën herë edhe gjindemi në festimin e ditëlindjes së juaj? Sot i mbush një 74 vjetë, apo? Po. Unë e një vetën shumë mirë si më këtë ardhë. Po, masë e kom juve tonëve, a petë së mërzit na. Po, dhevi huj ko ka shumë i shtirë. E, isha la jeni me yme, si një interesu për mu, isha la për të mirë. Hamide, këta mësafirë sot që të kanë ardhë, edhe që o koha pandemisë, edhe që o koha pak, jo taman e duhur që të shkojmë diku mësafirë, na prapë se prapë, e kemi ma një farë zikën, vetë i kështu me thonë, vetëm e vetëm që t'jemi këtu pran jush, që sot ti të andinë vetën sa ma të lumë të, sa ma të mire. Si për një vetën sot? Vallahi, për një vetër kërë më ka arë kretë, vlaznia, su kërë me lindë, mas pari. E, zonja Hamide, a o fështirë në këtë moshën e juj, tash, që këto ditë ti kaloni me jo, kreshës një që e kini ju, po e kaloni me disa persona caktumë. U faliminëroj, si më këni qitë në dritë, se njerës të ka thunë si ju më dekë. Po, kjo kënë arsye na pëse na ardhë herën e parë, u kënë arsye pëse na kemi holumtu për ju herën e parë, u kënë arsye që edhe opinionit, edhe adhuruzve tu, që t'ju të regojmë se Hamidja është gjallë, këto kemi përsërit edhe emisionin e kalumë, ku unë e faliminëroj edhe kolegin temë, i cili ka qenë para disa mujsh, ka bu një intervju me ju, pra zotri Kreshnik Ibrahimi, ku jemi shumë falimderus që na ka përkra edhe ju ka vizitu. O sot, kemi disa surpriza për ju, ku do t'i shojmë pak ma vonë, a është e fështirë jeta? E... Jeta jeme për mu është e fështirë shumë, jo pak për shumë. është e fështirë në këta vitet, kur po plakët njeri, shumë. A është e fështirë diaspora? Shumë është. Zonja Hamide, Sadiku, me ju shumë gjenerata u rritën, shumë gjenerata kam patë edhe arkëtimet të ndryshme, shumë gjenerata kanë patë edhe disponim me ju, ju ishit gjithmonë e hareshme. Ku e një shku? Sikur në për ahengje familjare, sukur në për ahengjet shoqënore, a jeni një stil i kësti arti që ju e bo një shuret ka qëkoni? Ko bëshët e kërëm shku, kush për mu nuk u vra, asë rre, asë në burg. Vëshkrit, mirë, në të në onë, ka këmë kaluë. Gjeneratet e reja, sa kanë respekt për ty, sa të njëgojnë, sa e përcjellin muzikën e juj? Ka si i përcjell, ka si si përcjell. Atë kara me bisedu me gjeneratët e reja, atë kara me patë qëfar bisede rrëth albumeve tuja, ju e kini një bagasht malt muzikës, jeni artiste e dallume Kosovës edhe diasporës. Unë qëto si i kom, ata ka dhënë një jetë. Kretë shoqënia e me jetë kanë dhënë, që tashti tretë ju ndalë. E, ma mirë nuk më njohën, nuk dinë ata tretë. Kush jë mune, qka jë mune. Po kjo është qëllimi janë u konë që rinia, gjeneratat që po vinë, këj material që bëzhvillojmë në përmjet programit tonë apo në qilderen, është qëllimi që gjeneratat e reja që vinë, gjeneratat që po shkojnë
që tjetë një kujtim i Hamide Sadiku, ta dim se kush ishte Hamide Sadiku. Shumë flitet për ju, po gjeneratet e reja hala nuk e kanë kuptu se jo. Kemi një artiste me vlerë të madhe. Hamide Sadiku. Biren. Pse shumica hala e kanë në qepë zonin Hamides? Pse, këm lënë shemëll, ku im shku, ka im shku. Dhe ku kim ri me shambut e tuja? Ku kim ri unë? Shumë jetë e gjatë, shumë jetë e lumtun, o konë. Im shku, e të parën herët këm të rëgu si im konë Amerikë. Dhe më thonë, gjurëm të tuja ju shku deri në Amerikë. Po. Edhe në Amerikë e ki pat një ofertë me marë një Amerikanë më konë sot pasë vala, një kema po, malë. Po, se se ki po, ja, unë se vë marë shtyre njëve. Po, ma të edhe na ishi marë në Amerikë. Ja, i smartohne, unë. A të ki mujtë, vala, ki mujtë, me nabështu edhe neve. Nësim... Të njështë kishin thonë Hamide Sadiku, të kishin thonë Hamide Amerika. Para se të vim na për dytën herë, ka qenë një kolegi im, ka bu një intervju me ju. Ajo konë Kreshnik Ibrahimi, po, i cëdhen une e falim dërë shumë. Po, adhe une e falim dërëj, o konë shumë djali mirë është, luminona si e konë. Gjithë këta pyti që jënë, që bibojmë tash për herën e dytë, shikus të ndëruar jënë, gjitha këta pyte vinë nga emision janë apë në qilderen, cilat ju vetë kini kërku edhe kini shkru, që jeni konë shumë të knaqën, shumica ka mendu që Hamidja veç ka kalu për kësaj bote, po na falemderojmë Zotin që Hamidja është ala me ne, që su kur se është një dhe sot e festën 74 vjetë, lasë Zotin që kjo t'i festën edhe 99 vjetë tjera. Faleminderës. Na do t'jem gjithdo 2 vjetë në festimin tonë. Ta që kemi një surprizë për ty. Edhe 99 tjera, se një qinë shumë. Jo, që jo, zdo më mërë nuk. Se? Kreshnik. Ibrahim. Unë e të falimderoj shumë. Falimderoj shumë. Falimderoj. Që e ki gjithë kohën, i ki bo shumë e shumë kilometra. Anda e dim sa leja gjepiktushit. Pra shikus të ndëruar një falimderim shumë, shumë i pësatëshem për Kreshnik Ibrahimin. Falimderoj, shumë falimderoj. Shumë falimderoj. Ibrahim, falënderit edhe ty, shfrytëzoj rastin që gjithë publikut që po na ndjek në përmes emisionit apo na qelë derën, ti përshëndes kudo që janë, gjithë shqiptarë, gjithë diasporët, njëkohësisht mbretreshës muzikës, Hamide Sadikus, legjendës tonë, asaj që kanë me kalu shumë e shumë breza, që ndoshta nuk do kemi më një emën edhe një figurë, shprehi knasit dhe urimet e mia më të përzemrët dhe që ti uroj ditë lindin Hamide, u plaksh, jetov zgjat, faleminderit shumë për veprat që na i ke lënë pas, edhe pse Ibrahim institucionet tona të Kosovës edhe shumë njerëz, ndoshta një artist edhe një yll si kjo, është e harrume edhe është e lënë në harres, ne e kemi për detyrë si media edhe si njerëz artist që të vizitojmë njerëz të tillë në këtë ditë, unë u lumturova shumë që pata mundësi me ardh, ashtu siç kam premtuar edhe me qenë ofër teje, edhe falënderit edhe Ibrahim ti që ke gjetë kohën bashkë me stafin tonë dhe keni bo një rrugë shumë gjatë për më ardhë edhe në këtë ditë me qenë ofër legendës, me qenë ofër këti njeriu të madhë, këti emrit të madhë që quhet Hamide Sadiku. Unë kom ardhë me shumë knajsi edhe të uroj shëndet edhe të natë.
ashtu kam një disa diku në rënd ty, si arës disa kilometra mas mi. Faleminderit shumë, unë e falenderoj Ibrahimin, sepse Ibrahimi edhe kur e kom marrë tek emisioni i Vin Albana, ka qenë Ibrahimi ai që na ka dhënë kontaktin, dhe që du ta falenderoj edhe publikisht për para kamerave. Faleminderit ti që na jep mundësinë që me taku, që ne në emisionet tona me të posë. Po më në takohë, më përët i shola. Edhe, Ibrahim, faleminderit ty që je prezent me stafin tanë këto. Da, të faleminderojmë shumë ti që ke vendosë sot që të vjenë Hamide Sadikut ja jep një atmosferë kaq të mire, kaq të bukur, së kur ti vetë që e din, kjo është një knatësi e madhe, një privilegj për ne, sidomos për ne, për mu, për Hamiden edhe për gjithë këta bashkombasit tanë që janë të Kosovës edhe diasporës, kështu që nuk di çfarë falënderimi tjetër më shumë me ta thonë, se sa... Hiq me knasi këna orë. Na staf janë i diasporës, s'kemi pat mundësi më shumë se me ja dhonë disa shpërblime të vogla, pra kjo është shpërblimi i stafit tanë. Kjo një simbol që Hamidja është në zemra tona edhe do tjetë në zemra tona. Si në studio Diaspora, si në programin apo në Qilderën, si në programin Ishbin Albana. Kjo është zemra e Kosovës. Rënoft! E kemi edhe një shpërdim të vogël kështu. Para dy vjetëve e kini kënu një Kong, lidhur me nipin e pronarit Studio Diasporës, ai nipi u rrit, tash i ka 2 vjet edhe ta ka qiu këtë det. Inshallah është me ime e pres e martaj. E kemi edhe një mënjohë nga Studio Diaspora për Hamiden, për kontributin e saj, kjo meriton shumë e shumë tjera, lavdata, mirë njohë, kurse na si Studio Diaspora. Oh, faleminderit brenda tu. Boni, faleminderit shumë mirë njohë. E mirë njohëja, ma e malë për ne u konë sonte, që Krishniki na ka nderu, na ka respektu, edhe rraf 800 km i ka bu deri këtu. Edhe ti qashtu? Edhe na kemi bu disa kilometra. Edhe ju qashtu disa kilometra. Po, gjdo kilometr, ja vlenë të bojmë për këtë legjim të amë. Qëka ki qefë tash Krishniki me kalzu për ty diqka? Shka din? Ja, ky din me shti me kajt, din me shti me kesh. Ani, edhe kajt? Ska probleme gati me jo. Pas jena në ditë lindje, unë kisha dosh qëtë që shjena, e kena edhe këtë zëtrin këtë defit me kënu një kongë që tash që shjena që të bashkë. Po për vej pashë, Perdino, oggi si mie su col volarren, hasta con mio bucuride, a sit carritno nane die. Ta con mio sto bucurino a sit carrit no non è via dolla che lleve dini li curta pos ciò vai contra chi vuoi sempre ma santa Shikus të ndërru në thash se Krishniki Ibrahimi kam i mshu defi sot edhe me të vërtet e vërtetovi vetën. Zonja Hamide, krejt albumet, krejt kongë që ka i ki bo vetë. Po vëlla për trulli temë. Atë kanë dimu kush kur i ki kombinu, kur i ki zhvillu kongë? Po, Qazimi, Qamili. Më thonë në përmjet tëmve edhe i ki realizu? Po. Ta gjeneratet e reja, tash që po vinë,
emnin Hamide, qysh e respektojnë? Paj, unë po mendoj mirë, e nuk di. Diçka me shtu, Ibrahim, që ose më lejuat, është nga të pak të artist, do më thonë që edhe në historinë që e ke dëgju ti, po edhe na që e kena dëgju, është nga të pak të artist, do më thonë që në moshën 14 vjeqare, qysh kur ka qenë e re, do më thonë, ka punu me yjet më të mëta soi kohë, si që është Qamili Vogel, që është Augustin Uka, edhe shumë e shumë emrat më dhajtë folklorit. Mundet me kalu shumë kohë dhe mos me pas një talent tilë, do më thonë si që është Hamide Sadiku. Do më thonë është shumë gjo e rral me ndodhë në stradë, edhe është shumë gjo e rral me ndodhë sot, edhe në kohën moderne, që në 14 vjeqë, do më thonë me qenë një talente që e kanë marë yjet më të majtë muzikës të asaj kohës. Ashtu, do më thonë është diçka që jo çdo ditë ndodhë, po në rrasin e Hamides, do më thonë, edhe pse sot generatat e reja vinë, edhe pse sot, do më thonë, muzika ka ndryshu e gjitha këtë gjonat, emri Hamides Sadikut është në kujtesën e shumë njerëzve. Është në memorin e generatave të kalume, sepse neve ka njëherë na merë këj vrulli i kohës moderne, por ne nuk do të harrojmë që përpara kësaj muzike, do më thonë, kena pas muzikë. Do më thonë, përpara kësaj kohës moderne, kur jemi sot, edhe në atë kohë ka bo muzikë, edhe në atë kohë ka pas artë. E gjithë njerëzit që i përkasin asaj kohë, përpara vitit 2000, flasim, nuk ka mundësi mos me e njoftë emnin Hamide Sadiku. Historia vetë fletë për Hamide Sadiku, në thonë që shumica në atë kohën atër, shmitojtë. Shumica s'ka pat mundësi me marë Hamiden e ndasën. O shumë e vërtet, do më thonë, në atë ku, kjo mbretresh ka qenë emri më i kërkum. Do më thonë, kur e ki marë Hamiden e Sadikën, është konë si kur sot mi pas këngëtarët më emër, si tush të stradës. Do më thonë, në atë ku, edhe pse koha komunikimit në atë ku ka qenë shumë e vështirë, e promovimit ka qenë shumë e vështirë, do më thonë, nuk ka pas CD, nuk ka pas internet, nuk ka pas YouTube. Po qëllimi, kjo është një nga emri më i madh i estradës. Qëllimi kryesor është që shumica e gjeneratave të atërshmit edhe të tashit, kush e njihen emrin Hamide Sadiku, mendojnë që Hamidja u konë shumë e shtrejt për ka çmimi, po shumica nuk e din që Hamidja nuk u konë e gatshme që të shkon të gjdo kush se e ka pat aturarin. Jo, sigurisht që ka qenë shumë e ngarkuar, sepse në atë kohë edhe lëvizja Ibrahim ka qenë më, domethënë u kanë më e zorshme, nëse sot ti lëviz prej një qyteti, edhe këngëtarët e sodit i bojnë nxojn 3 dasë mandit, në atë kohë është dashur me traktor me utu. Në atë kohë është dashur me kerë me kali me. Kjo qëllimi kryesor, opinionit duhet ta informojmë që Hamidja nuk u kanë që s'ka desh për shku, po Hamidja u kanë në zonë, se kur ja ka dhënë diku i fjalën, edhe i ka dalën fjalë. Kur i ka thonë, unë e jam aty të shundën atë katunë në kam veç me e një Hamide. Do me thonë, edhe është këngëtarja parë femen, kjo është fut nodat edhe në vendet ku është bo të amon muzikë shqipë. Edhe një gjohë që ka karakterizon Hamide, në është kjo gjithmonë ka rujt muzikën e pasër shqipë. Do me thonë, gjithmonë ka rujt atë originalitetin e kohës, atë originalitetin e muzikës dhe sidomos atë originalitetin e muzikës folklorike dhe të muzikës popullore të asaj kohës. Kjo është ajo që ka e veçan esenca kryesore programit. Po, une pata qef me një Hamiden se si veti ka kombinu kongët me kanë. Kusht kanë dimu? Musëm ka një mu, kur vështëruni jem. Po, pak ma par ti i përmende disa... Po, që e apet, po, që. Kush kena ta? O konë Qazim Berisha, o konë Qamili Vogel, Bajrush Doda, tonë, jënë konë. Edhe njërë ton, si haru? Augustini, po. Ma kanë dhënë krahin, kanë një mu. Po, thonë ti i ki bo kongë të hateshmit. Po. Po. Mu po më qudit pse su dalë dikosh për gjeneratave treja me ta kushtu një kongë Hamide Sadiku. Edhe une që ashtu, kuptohen edhe kur delshin kasetat të gjamia, të shenoj Hamide pse përsta kanë qitë syretin. Për shka? Por më kom qef jo syretin, po një kongë me ta qitë, me ta kushtu një kongë ty. Pa. Qa menon, Krishnik? A e meriton? Është shumë e vërtet, po besoj që ka me pas në erë në këngëtar që ka me dalë dhe ka me ja dediku një kongë. Hamide, na sot e kemi
edhe një surprizë për ty. Kemi bashkëpunu një kohë deri sa sot kemi artë ju. Pra ky person nuk është kamerman, pra Visar Rama. Visar Rama është një këngëtar. Na kemi diskutu një kohë të gatë edhe kemi arrit që Visar Rama ta kushton një këngë Hamidit Sadiku. A kështë po të qef me një ku? Po, valla. Pra, gjeneratët e reja e trashigojnë këngën e Hamidës, janë krenar me gjithë bagajin e këngëve të Hamidës, edhe shumica e din që emni Hamide Sadiku prej Kosove dhe në Amerikë është shumë i njoftun. Një ndër gjeneratët ma të reja është Visar Rama, i cili ta ka kushtu një kongë, se është kongë shumë e njëre. Hajde ta një kongë. Mim Rama, hajde Visar Rama. Mim Rama. Falemderojmë shumë që ki gjithë ko. Prej Dizeldorfit sot gjindesh të Hamidja këtu, edhe ju kini bo disa kilometra. Falemderojmë shumë. Nemen Studi Diasporës, nemen stafit Krishnik Ibrahimit të emisionit Irbin Albana. Qka të shtini ty që ti ta kombinosh një kongë për Hamiden, edhe ku ke qëllimi yt që ki kontaktu me ne? Unë i përshëndes, ne jam në tim Visar Rama, ne jam në të familjes Rama, dhe unë me të kalëzur për Bes, e kom pa dy misionat ju e dëve, mas pa e tonën, edhe ishë në studio me të kolegin tim, Ramiz Jasharin, që e përshëndes me shumë respekt, edhe thash, Ramiz vlo, kjo është një legendë e madhe. Kjo është një këngëtare e madhe. Shumë e këngëtare gjeneratës e reja nuk e din ku shumë kjo. Pra tash për Kreshi Kuston, për ne këtu që ka jemi, para kamerave, mas kamerave, ata që jënë atje pak ma lekë, se s'pu ka venë krejt bashkë me najtë më hunqë. Ta shumë, pra, ta shumë. Visar Rama ja ka kushtu një kongë që shumica për neve besoj do të disponohet. Shalë. O në Visar. Sot me zëmër po këndoj, ty ta ditën po ta dhurojnë, moj Hamide, oj legende, ti dhorë zotin i qenë dite. Sot me zëmër po këndoj, ty ta ditën po ta dhurojnë, moj Hamide, ti oj legende, ti dhorë zotin i qenë dite. Kosova, Shqiptaria, ti ndëgjojnë konkret rinia, moj Hamide o belbyllja jo, në zëmra tona je gjithmon. Krejt Kosova, Shqiptaria, ti ndëgjojnë konkret rinia, moj Hamide o belbyllja jo, në zëmra tona je gjithmon. Qamili vogel shumë katash, me përdas ma kalshit bash, me bajrush duden avgustin uken, emni ytin histori. Qamili vogel shumë katash, me përdas ma kalshit bash, me bajrush duden avgustin uken, emni ytin histori. Kosova, Shqiptaria, ti ndëgjojnë konkret rinia, moj Hamide o belbyllja jo, në zëmra tona je gjithmon. Krejt Kosova, Shqiptaria, ti ndëgjojnë konkret rinia, moj Hamide o belbyllja jo, në zëmra tona je gjithmon.
pak do sheti hatijen Qasim Berisha ka pke violinen Keni knu kong për dashni Qith me tefe, qith te di Kur mak do sheti hatijen Qasim Berisha ka pke violinen Keni knu kong për dashni Qith me tefe, qith te di Kosova, Shqiptaria, din dhe gjojnë kohën kretrinia Moj hamite o belbyrja jo, në zemra tona je gjithmon Kretë Kosova, Shqiptaria, din dhe gjojnë kohën kretrinia Moj hamite o belbyrja jo, në zemra tona je gjithmon Sa jeni e knaqën me këtë kongë, edhe kjo dëshmon që gjeneratat e reja do të trashigojnë kongën tënde. Edhe një ditë kur nuk jemi ne, kjo kongë do të bëhet hit i hitave, edhe me këtë kongë do të përkujtojmë gjdo ditë, gjdo natë, gjdo vitë, edhe për gjithmonë. Rënohet një mi vjetë, e faliminesh për juve, si një kujtysu, pra, unë e jam e lumë tënë, Faliminerë s'pite e, ishëllë ta këthën gëzim, që ta shpëdi kujna je, që ta shpëdi se me familje tone këm knu shumë, këm hongër bukë shpitone kretë, ato se harroj, e je kujtusu në maqit kongen, pra e di kusht ka thonë, ishëllë e a këthën gëzim djerëve. E rështu falimderit dhe të jure, jonë krenar, që këtë kongë e knova, e falimderit dhe juve, dhe gjithmonë shnet. Faleminderës. Faleminderit për ju dhe për Krishnik Ibrahimit edhe për Ibrahim Eksa Ivën e përshëndes me shumë respekt faleminderit. Pra shikues të nderuar, kjo ishte pjesa e cila kemi dashur ta bëjmë në veçantë me Krishnik Ibrahimin me emision Irvin Albana me Studio Diasporën, emisionin apo na Çelderën. Kjo kohë dëshira janë Kogja do muj që t'jemi zbashku edhe me Hamiden. Krishnik, sa e knaqën? Shumë i knaqën, faleminderit Ibra që ke marrë kohën, që ke marrë rrugën, me qenë ofër legendës tonë. Shpërzej rastin t'i përshëndes publikun tonë të emisionit, apo na qelë derën, është një emision shumë i dashur që ka tematik, edhe sidomos shumë figurat muzikës edhe muzikant që ti prezentoj. T'falenderoj ty edhe stafin t'jemi, falenderoj për bashkëpunimin që ti me mu. Shpesh kemi pas komunikime dhe u takum dhe për herë të parë ra që kjo ditëlindje u pam, kështu që është i qërë që u pam këtë ditëlindje edhe zonjës Hamide Sadiku i uraj shëndet edhe gjithat mirat njët komard me shumë knajsi sot që t'jem edhe pjesë e emisionit tonë sepse edhe ti me djalmoshat e tu dhe me stafin tonë bani një pun të palashëm ju përgëzoj për idenë ju përgëzoj për emisionin i ndjek emisionet e juja ashtu si që ndjek ti edhe emisionet e mia të uroj shumë shëndet edhe punë të marrë edhe zonjës Hamide Sadiku, ju uroj jetë gjatë edhe të lumtur edhe gjithat mirë të faleminderit shumë edhe këngëtarit zotëri Roma që e ka bëu këtë këngë që ja ka dediku zonjës Hamide. Uroj që gjithmonë të bashkohemi kështu bashkë edhe gjithmonë të festojmë me njëri tjetrin, gjithmonë të japim një mesazh edhe për publikun që na dëgjon, edhe për ata njerëz që i shikojnë emisionet tona. E di që sa më shumë lodhje dhe sa më shumë përkushtim i bojmë në këto emisione, për në kena një qëllim, Ibrahim, që publikun edhe diasporën tonë shqiptare t'i gëzojmë qdo ditë dhe jemi lumtur që na ja kena rritë qëllimin me këto dy projekte që t'i arktojmë njerëzit edhe t'i japim emisionet mrekullueshme. Besoj që edhe vitin 2021 do t'kem bashkëpunime me Krishnik Ibrahimin, besoj që premtimin do t'a manë edhe një koncert që do t'a organizojmë vitin arshëm, tjetër, do tjetë mësafir i koncertit, me gjitha ta që do t'iftojmë, me kaq pra shikus të ndura ju përshëndesim, ishala jetë një mirë deri në emisionet tona të ashëm.